Të rinjët shqiptarë të cilët janë të sukses shumë shpesherë balafaqohen me pyrje komente nga më të nëryshmet. Gjo uretje se cila në mas të madhe është pranishme të këpala tjetër, ka dalë në pa të fundit kur blendi hodaj, munionin e nëzënësve të shkollave të mesme, ngritë nëzërim për mënyrën e mbajtjes të mësimit për shkak të pandemisë, A i në një deklarat ekskluzivisht për televizionin kohën, deklaroj se edhe për Sky Faktit, se ka pranuar shumë mesajë me përmbajtje të gjusë u rejtjes. Ato nuk do të sëmbrapsen nga qëndrimit e tyre, e veç në rish kur bëhet fjalë për mësimin apo orët praktike të nëzënësve të shkollave të mesme të cilët nuk ka as një loj mënyre që të mbahen online apo pa prani fizike. Kërstimet dhe ofendimin rritës sociale dhe u gjoa u rritës kanadur si rezultati protestave që ne i kemi paraqenduar për ditën e, e hënë në qytetin e Shkupit Um, ndoshta shumicës prej ndoshta janë edhe të koordinuar për shkak të largojnë vëmendjen e, e protestës, um, uh, për shkak të masovitetit që do ta ketë protestat të hënën, por gjithsesi uh, ato kërcënime tashmë janë paraqitur në organet kompetente a uh, dhe do të merren masa ndaj personave që uh, kanë promovuar gjuhën e urrëqjes dhe kanë kërcënuar uh, edhe mua si kryetari i Unionit të Nxënësve por edhe anëtar të tjerë që kanë të që janë pjesë e unionit dhe janë në këshillin uh, organizativ të protestës. Për fat keq uh, vendi jon janë është ende në frymën jeton retorikën e vendeve të Ballkanit, duke u marr, duke i uh, ofenduar persona dhe duke i linçuar për shkak të uh, nacionalitetit ndryshëm, për shkak të religionit, pse nuk uh, i pse nuk janë të njëjtë dhe për fat keq uh, ne ende jetojmë në uh, retorikën e Ballkanit që është nga prishja e Jugosllavisë deri uh, kanë dek Hodaj në mvizoj se nga protokollet i djeshme shiet se si janë pranuar disa kërkesat të unionit të nëzënësve të shkollave të mesme, a i deklerojë se si pavarësish pandemis, duhet që të gjindet të zgjidje për nisin e procesit mësimar. Në protokollet që qeveria i ka publikuar, Uh, sa i përket uh, janë dy kërkesat tona që në takim i kemi uh, i kemi kërkuar dhe dy nga pesë kërkesat që i kemi kërkuar janë pranuar. E para kish bëjmë me anulimin e vitit shkollor të fillojmë me një tetor, ish propozim uh, i yni sepse ato dëshironin të fillojë viti shkollor 15 15 shtator, fatkeqësisht nuk kish shumë kohë që profesorët edhe institucionet arsimore dhe, dhe shëndetësore dhe të shëndetësisë të përgatitin përgatiten, andaj i propozimi ynë ishtë që viti shkollor të filloj një të torë që vetëse është pranuar si, si kërkes nga ana e, e tyre, vetëm të shojmë do të kalohet edhe në, në kuvent, dhe kërkesa e dytë ka të bëjmë me linjat e kuqet e unionit që nuk bëjmë në kompromis, ka të bëjmë me nëzënsit që uh, vinë nga shkollat profesionale, të bëjnë praksën me pjesmarje fizike, as pak të, të mos hyje në opcion um, njëra online e bërjes taksës, e të praksës no. për shkak se është utopike dhe nuk mund bëhet diçka atil. Ministri Shëndësit i Zvenko Filip që e din këtë shumë mirë, shqecime tona i kemi të rëguar dhe ajo është vetë doktor i përket mjekësis dhe e din që uh, nesër pas nesër do kemi mjekë që ndoshta nuk do din edhe të krynë uh, gjërat elementare që duhen për gjatë një operacioni dhe e se sa e rëndësishme është që praksa të kryhet me pjesmarje fizike duke respektuar rekomandimet dhe protokole që do të kryon me një qasje gjithë përfshirëse dhe inkluzive edhe nga nëzënësit edhe nga prindërit po edhe nga mësimë dhenësit. Viti shkollor do të filloj me një të torë, kështu vendos në seancën e fundit të qeveris, ku dhe umiratuan protokollet për realizim të procesit mësimor me prani fizike të nëzënësve. Nëzënësit nga klase e parë, deri në të tretën, duhet të shkojnë në shkollë. Ndërsa mësim të detyrueshëm online, do ndjekin nëzënësit nga klase e katërt fillore, deri në vitin e katërt në shkollën e mesme. Me njitha të, për të mundësuar këthimin e këtyre nëzënësve në shkollë, qeveria vendosi të formoj një grup pune me përpajcus nga Ministrit e Shëndecis dhe dhe zyra e kryeministrit, i cili do të monitoroj situatën dhe do t'jap një mendim për ga dishmërin e shkollave fillore dhe të mesme për kryerjen e mësimit në kushtet të COVID-19 si pas kërkesave të paracitura nga Komuna për Organizimin e Mësim Dhenjës me Prani Fizike. Por nga qeveria kujtojnë se mësimi me prani fizike mund të kërkojnë vetëm ato shkolla ku numri në zënëzve nuk të i kalon 20 fëmi ndërsa sigurohoj distancë prej 1.5 meter.